Përshëndetje, shikues të ndëruar, jeni me edicionin e lajmeve të orës 11 në televizionin e Kosovës. Vjosa Osmani është presidenti i Kosovës. Ai u zgjodh mbrëmë në pozitën më të lartë qytetërore me 71 vota të deputetëve të kuvendit në raundin e tretë të votimit. Në procesin e votimit morën pjesë 82 deputet, përfshirë 12 deputet të Lidhjes Demokratike të Kosovës që është në opozitë. Në votim morën pjesë edhe deputetja AK-s Alvena Reshitaj dhe deputetja e PDK-s Adelina Grainca. Me njëherë pas votimit në kuvend, Osmani e mori detyrën e presidentës, ajo u zotua se dyert e presidencës do t'jenë të hapura për të gjithë dhe se ajo do t'jetë bashkëpunuse dhe do të mbroj interesat e shtetit të Kosovës. Faleminderit shumë zoti kryetari i kuvendit, zoti Konjuka, ka qenë deri jashtëzakonshëm të bashkëpunoj për gjatë këtyre viteve, siç e thatë me të drejtë, në çështjet e interesit shtetëror, në çështjet që kanë të bëjnë me interesat e gjithë qytetarëve tonë pa dallim. Dhe jam e bindur që ky bashkëpunim do të thellohet ndërmjet institucioneve tona, jo vetëm sepse jemi në të njëjtën ndërtesë dhe jemi afër, por mbi të gjitha sepse kemi shumë afër secili prej nesh interesin e qytetarëve tonë dhe është ajo që gjithmonë na ka bashkuar dhe do të na bashkojë edhe deri tani. Ashtu siç e thash në adresimin tim në kuvend, dera e këtij institucioni do të jetë e hapur për të gjithë. Do të jem presidente të gjithë qytetarëve tonë dhe bashkëpunuese me të gjitha partitë politike, me shoqërinë civile, me mediat dhe të gjithë qytetarët tonë në mënyrë që të avancojmë Republikën tonë drejt interesave tona të përbashkëta e strategjike. Përgjatë 5 viteve në vijim, jam e bindur që sikurse edhe deri më sot do të përballemi me shumë sfida e ato do të mund të i kalojmë vetëm kur qëndrojmë bashkë para tyre. Por edhe fitoret që të gjithë do të investojmë bashkë. Në vazhdim do të ndjekim profilin e presidentes tashmë të zgjedhur Vjosa Osmani Sadrio. Pas ish presidentes Atifete Jahjaga, presidentja e dytë e Kosovës është Vjosa Osmani Sadriu, e zgjedhur sot nga deputetët e legislaturës së 8. Presidentja 39 vjeqare është e lindur në qytetin e Mitrovicës. Shkollimin fillore të mesëm i ka mbaruar në qytetin e lindjes, fakultetin juridik në Universitetin e Prishtinës, ndërsa studimet master dhe doktoratën me bursë ndërkombëtare, i ka përfunduar në Universitetin e Pittsburghut në SBA, që nga viti 2006, Vjosa Osmani ka ligjëruar në Fakultetin Juridik të Universitetit të Prishtinës, e si profesor vizitor edhe në Universitetin e Pittsburghut. Presidentja e re e shtetit më të ri evropian, qysh si 24 vjeqare, u bë pjesë e presidencës së Kosovës. Gjatë viteve 2006-2010, ka shërbyer si shefe e stafit të presidentit të atëhershëm të Kosovës Fatmir Sejdiu dhe këshilltare e lartë për çështje ligjore dhe marrëdhënie ndërkombëtare. Osmani ka qenë antare e ekipit përfaqësues të Republikës së Kosovës në rastin e paragjykatës ndërkombëtare të drejtësisë lidhur me shpalljen e pavarësisë, e cila vulosi pavarësinë e Kosovës si të ligjshme. Pas angazhimit në presidencë në vitin 2010, Vjosa Osmani i u fut garës për deputete dhe ishte deputetja e dytë më e votuar nga radhët e LDK-s, pasish deputetes e ministres tani më të ndjerë Neki Bekelmendi. Pas zgjedhjeve të 2010-s si pjesë e LDK-s, Vjosa Osmani mori pjesë edhe në tre palë zgjedhje, të cilat e bën përfaqësuese të popullit edhe në legislaturën e 5, 6 dhe të 7. Në zgjedhjet e vitit 2019, Osmani u nominua për kryeministre nga LDK, por humbi zgjedhjet karshi kundër kandidatit Albin Kurti të vetëvendosjes, ndonse ajo kishte marrë mbi 176.000 vota. Vjosa Osmani ishte dashamirëse e bashkëqeverisjes vetëvendosje LDK. E njëjta, në ditën e zgjedhjes së qeverisë Kurti, arriti siç edhe ishte marrveshja, u zgjodh kryetare e kuvendit të Kosovës, e para grua në këtë pozitë. Pas rrëzimit të qeverisë Kurti në mars të vitit të kaluar, pas një emocioni të iniciuar nga LDK, Vjosa Osmani sërrisht u rreshtua kundër vendimeve të partisë, të cilës i takonte duke mos votuar në të njëjtën linjë me partinë, si në rrëzimin e Kurtit, ashtu edhe për zgjedhjen e Avdullah Hotit të LDK-s, kryeministër. Pas disa muajsh kundërshtimi, Vjosa Osmani, e cila çdo ditë më shumë po afrohej me Albin Kurtin, u shkarkua nga posti i nënkryetares së LDK-s. Pas shkarkimit, Osmani u përpoq të krijojë parti të saj, por kjo nuk ndodhi, e në zgjedhjet e jashtëzakonshme me 14 kandidat për deputet,
Lista Vjosa garoi në një listë të përbashkët me vetëvendosjen e Albin Kurtit, e cila fitoi mbi 50% të votave të kosovarëve. E Vjosa Osmani në zgjedhjet e 14 shkurtit, me numrin 2 në listë, mori 300.756 vota, duke u bërë personi më i votuar prej se organizohen zgjedhje në Kosovën e lirë e të pavarur. Presidentja e re e Kosovës flet gjuhën angleze, turke e serbokroate, ndërsa është e martuar me Pridon Sadriun dhe është nën e dy vajzave binjake, Anda dhe Dua Sadriu. Ambasadori amerikan në Kosovë, Filip Kosnet, ka uruar Vjosa Osmanin që u zgjodh presidenti e Kosovës. Ambasadori Kosnet, përmes një postimi në Twitter, ka shkruar se SBA-ja është e përkushtuar të mbetet partneri afërt i Kosovës. Përfaqësuesi i lartë i Bashkimit Evropian për politikë të jashtme, Josep Borrell, ka uruar Vjosa Osmanin për zgjedhjen në krye të presidencës së Kosovës. Borrell deklaroi se me institucionet e reja të zgjedhura, Kosova tani mund të përqendrohet fuqimisht në dialog me Serbinë. Bashkimi Evropian vazhdon të mbështesë Kosovën në rrugën e saj drejt integrimit në BE, tha ai. Vazhdojmë tutje me këtë edicion. Kryeministri Albin Kurti tha se me zgjedhjen e Vjosa Osmanit presidente ka fituar shteti i Kosovës. Me zgjedhjen e Osmanit fituan qytetarët e vendit, fitoi Republika dhe Demokracia, fituan deputetët dhe partitë, partia fitoi dhe kuvendi dhe qeveria, shkroi Kurti. Ai theksoi se Kosovën e presin punë të mëdha të vështira në ditët, javët e muajt vijim, në kushtet e një krize të shumë fisht ku pandemia është vetëm njëra prej tyre. Me njëherë pas të zgjedhjes së Vjosa Osmanit, presidentet vendit ka pasur reagime të ndryshme nga subjektet politike opozitare në vend. Kryetari Lidhjes Demokratike të Kosovës Lumir Abdigjiku ka uruar presidentin e zgjedhur Vjosa Osmani. Në një postim në Facebook, Abdigjiku tha se pret nga Osmani të luaj rolin e saj kushtetues. Mëtej, Abdigjiku ka theksuar se Lidhja Demokratike e Kosovës edhe këtë herë ka zgjedhur konstruktivitetin si mjet të vetëm demokratik, duke vënë sërish një standard të ri politik në vend. Në anën tjetër, edhe Partia Demokratike e Kosovës ka reaguar më njëherë pasi që Vjosa Osmani mori votat e mjaftueshme që të shpallet presidente e vendit. Si pas Partisë Demokratike të Kosovës, sonte autoritari Albin Kurti nënshtroi deputetet e tij, presidentin tashmë të zgjedhur të vendit dhe çfarë është për keqardhje edhe një parti opozitare si LDK për të shtrirë kontrollin e tij të plot mbi institucionet e Kosovës. Partia Demokratike e Kosovës e konsideron të padenjë, përqarse dhe partijake Vjosa Osmanin, e cila do t'i shërbej vetëm kryeministrit Kurti, por jo dhe qytetarëve të Kosovës dhe përfaqësimit të interesave të tyre, thuhet ndër të tjera në reagimin e Partisë Demokratike të Kosovës. Edhe kreu i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës Ramush Haradinaj tha se sot pas zgjedhjes së zonjës Vjosa Osmani për presidentet e Kosovës, Aleanca qëndron faqebardh në ruajtjen e sistemit kushtetues të Demokracisë Republikane. Votat e kontrabanduara në këto proces tregojnë se vetëvendosje dhe guxo nuk guxojnë. Sistemi një partijak dhe i kapur sa po filloj. Aleanca do tjetë zë ndërgjegjes së popullit, shtyllë kushtetuese dhe mbrojtës i ekonomisë së tregut të lirë. Urimet deputetve që morën pjesë duke i përfshirë edhe ata të pazarit të natës që lanë parimet për përfitimet të aty paratyshme. E lufta për demokraci fillon sonte, ka shkruar ndër të tjera Haradinaj. Haradina i ftoi të gjithë politikanët dhe qytetarët e vullnetit të mirë të mbrojnë vlerat e kushtetutës dhe shtetit të lindur nga gjaku i lirisë. Ishë ambasadorja e Kosovës në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Lora Qitaku, vlerëson si pazar kalimin e deputetes Adelina Grainca nga Partia Demokratike e Kosovës në Lëvizjen Vetëvendosje. Në një postim në Facebook, Qitaku veprimin e deputetes Adelina Grainca e ka parë si oportunizëm politik e jo sakrificë e veprim në interes të Kosovës. Shpresoj që Partia Demokratike e Kosovës si të marre me sim të njësë procesin e reformave. Opozita e është gjithmonë e ndryshme, posaçërisht ka theksuar ajo. Sot bën 22 vjet nga masakra në Rezallë të Skënderajt, ku ushtria dhe policia serbe ekzekutoi 98 shqiptar, banor të Rezallës dhe fshatrave përreth, nga të cilët 44 ishin munduar t'i zhdukin, një pjesë e trupave u gjendën në rudnicë të Rashkës dhe ju dorëzuan familjarve. Me 5 prill të vitit 1999, serbët rrethuan shtëpitë e këtyre familjeve dhe pushkatuan pothuajse të gjithë burrat dhe djemtë e rinj. Nga masakra e Rezallës vetëm 3 kanë shpëtuar të gjallë.
Në orët, në 24 orët e fundit në Kosovë janë raportuar edhe 9 viktima si pasojë virusit, po ashtu janë raportuar 680 raste pozitive, ndërsa janë shëruar 465 pacientë. Gjatë këti harku, kohor, janë testuar gjithsej 4086 mostra. Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike apelon tek qytetarët që të vazhdojnë kujdesin si mbajtje e maskës, higjiena dhe distanca sociale. Mjeku Artan Ahmeti tha se pavarësisht që ka pasur dilema rreth vaksinës AstraZeneca, stafi shëndetësor në Kosovë e ka marrë atë. Ai shprehet i bindur se komplikimet mund të jenë minimale e të papërfillshme. Mjeku Ahmeti tregon se klinika COVID-2 ku ai punon nuk ka probleme me oksigjen. Sigurisht që është në vonesë, pra jemi shteti i fundit i cilët po paisen me vaksina. Mendoj që është një numër modest i vaksina, duhet sigurisht që tash të po shpresoj që është një fillim i mbarë. Ka pas dilema, po përndryshe Organizata Botërore e Shëndetësisë ka japë sqarime se vaksina është e sigurt dhe komplikimet janë shumë minimale, të papërfillshme. Në klinikën COVID-2 nuk kena pas asnjëherë probleme me oksigjen, të gjithë pacientët, domethënë të hospitalizuar, janë të kyçur në oksigjen qendror. Bordi i Asociacionit të Komunave të Kosovës diskutoi dje lidhur me mbytyjen e pralajmëruar nga qeveria e Kosovës në kuadër të parandalimit të përhapjes së pandemisë COVID-19. Në të takim, bordi i vlerësoi se shumë e rëndësishme që masat kundër përhapjes së pandemisë të vazhdojnë, zbatohen në mbrojtje të shëndetit të qytetarëve tanë, por vlerëson se nuk i përkrohen masat e reja që sillin kufizime më të ashpra. Me këtë informacion po e përmbyllim këtë edicion të lajmeve. Ju falenderojmë për vëmendje, mirupafshim.